Qyteti i Durrësit jashtë ditës nesërme 14 maj nuk do të ketë për disa orë me radhë ujë të pijshëm. Përmes një njoftimi të ndërmarrjes së ujëcilës kanalizimeve të Durrësit, thuhet se grupi i punës në terren ka dalluar një çarje në tubin kryesor me diametër 700 mm, çarje e cila rrezikonte të, të zgjerohej nëse nuk ndërhyhej në kohë. Një situatë të tillë e ka bërë këtë ndërhyrje riparuese një domosdoshmëri për garantimin normal të ujit të pijshëm në qytet. Punimet riparuese të cilat nisin nesër në orët e para të mëngjesit do të shkaktojnë ndërprerin e furnizimit me uj duke nisur që nga ora 7 e mëngjesit. Nga kjo tup, furnizot me uj të pishë me gjithë qyteti, ose thënë dryshe, një komunitet për 210.000 banorësh. Burimet saksojnë se defektit të riparot brenda ditës e nesërme.